Edhe mendoj se unë të shikoj me sy. Unë nuk them ti s'më do, nuk të shikoj dyshim. Unë të shikoj më... Me më shumë dashuri se që më shikon. S'ka shans. Ti je hilacake. Përse? Mm. Të marrë më në fillim më thoshe ti je si dhi, ti je kështu, ti je ashtu. Zot si ke qenë fillim. Jam e ftohtë në fillim. O zot po nuk të studiova mirë. Ke qenë pa pikë lidhje. Tani? Po unë e kam ditë, e kam kuptu se ça ke aftësi ti. Se si mund ti je talent i pazbulum, ti vetëm do shkosh të progresu. Tani je super, po të them. Je kështu, totalisht ndryshe. Diku e zemra ishe. Po ça shikoje te mua, se vërtet. Dhe po të them pra, shikoja atë talentin e brendshëm. Vërtet. Fol, fol, pse më orë? Do të përqafoj pak, se kam një të që të përqafoj, së të puth. Në vetëm. Pra, po kur të them unë diçka, No, mos ma bëj atë, o jo amore, mos ma vetëm fytyrën. Shiko, shiko, shiko. Unë kam diçka. Po ti kur flet, më le të flas unë, më le të flas unë pak. Kur flet, të shoh, të shoh gjestet, të shoh gjestet, gestikulacionet tuja. Ti ndro dysh direkt ndrysho, kur je e qetë je ke qef me të pa. Pastaj nise bën. Pse bë më kështu? Nise kru divanin, nise.